të nderuar miq. Jemi me një nga kapitenët më të vjetër të flotës tregtare, kapiten Dhosin. 52 vjet, i cili ka një jetë në flotën luftarake dhe një jetë në flotën tregtare. Kapiten, ju si që thartë dhe vetë, kini 52 vjet në detë, lundrime pa fund, eksperiencë pa fund, vështirësi pa fund. Dhe po bëni gati të bëni dhe një lundrim tjetër me sarnë dëgjova, me për në koper, mos gaboj. Doja të dija diçka, sepse unë të kam bërë dhe intervistë në anjetje. Cili do tjetë lundrimi juaj i fundit? Nuk e di më dëgjove apo jo. Të dëgjova shumë mirë. Por unë nuk i kam, unë jam më i ri. Unë si kam mbushur 80 vjet. Kur të mbush moshën 80 vjeç, unë do t'i them derit më fal, për nuk vi më dot të këtu. Nuk të ndjek dot? Nuk e ndjek dot detin mbas 80-ve. Unë do të në ëndër do ta ndjek. Në fantazinë time do ta ndjek. Në shkrimet e mija do të ndjek. De facto, nuk është. Do të uroj shumë shëndet që të realizosh këtë objektiv të andin, se do t'jesh, do t'fyesh edhe një rekord komtar. Pa mbushur 80 vjeç, u nuk zbres nga një. Do t'fyesh një rekord komtar, do më thënë, për jetë gjatësin, si jetë gjatësin e si një kapiteni. E doni, I don't know, jenë në lësë, si e doni? Dhe në kësero, si e do ti? I don't know. You don't know, ok. Ta shti, unë, si, qikoj, që ti, unë kam respekt për qëfar bën ti.